Për detaje më të hëllësishme. E tani, rjetën e emisionit po e vazhdojmë duke e ndjekur kronik, një kronik shumë të lezetshme me nxënësit edhe British School of Kosova. Dhe jam pjesë e shkollës British School of Kosova në klasën e tretë. Sot do të përgatiti një qënë që mund të shtesh kartulina urime ose sende të tjera. Së pare, marim gëshërët me kujdes. Unë i kam prerë këto forma rrethore të mos hargjitem ku në emision. Tash, palosim me kujdes si këmish këto forma. Dhe në të njëtin, në të anë tjetërën andë. Tash, gjysmën e pjesës e kemi përfundu. Tash, këto palosjet i lëjnë në anë të mbrënçme që mund të zgjerohet çanta. Mendimin e kapsës mund të ngjiti këto dy flita. Dhe në tjetërin në të njëtërin anë. Tash kemi marrë formën e qantës. Tash marrojmë vrimat. Tash mendimin e këto. Në këto unë do të marrë dhe të vendosim brenda. Tash e vendosim brenda dhe kemi marrë formën e çantës. Tash ja ndisim të zbukuruar. Me ngjyrën e gjelbërt do ta vizatoj formën e lulës. Tash vizatojmë një lule të shkurtër që është bima duke u rritur. Vizatojmë një lule me pandela të bardhë. Tash, vizatoj rrit. Dhe qëto onë. Tash vizatojmë tjelen. Tash mendimin e këto dekorave. Marim dhe zhbukurojmë. Tash, këtu kemi pregatitur një qantë që mund të shtesh kartulina urime dhe sendet e tjera.